Një gjë, a kuptoj. Pra të ketë fitu 6. Njoni që ka çu 500.000 lek më në shtëpi. Ai milion që do paguaj 50% që është shumë. Por ato të Louis Vuittonit, pra ata 100 veta që janë me Louis Vuitton, ato janë gjë. Jo i milion që, po 10 milion dhe 20 bëj aty. Po për se zjerë, nuk po flasë për 100 mishë me Louis Vuitton të Albanit. Unë po flasë për 28.900 tjerët, që vishë të tregu të shamë dhe të dyqane normalet të rarës e gjithë Shqipërisë. Që shkojnë presi për blenë roba me skonto. Pra ata flasëm. Dhe aty brënda, ai që paguar për sërisë prapë, që është logaritë aritmetike kjo. Si që 15% që më bënua 1 milion, do të thotë që ai ka bënë xhiro, po thuj se 7 milion lek, 6.7 milion lek. A kupton? Dhe ato 6.7 milion lek, i thon 500.000 lek muj, 550.000 lek muj. Një sekund, një sekund, zusi. Ai është, ky është kopucari. Vetëm për ta. Dhe ky është kopucari. Ky fjali se dua. Dhe ky është kopucari. Dhe ky është, dhe ky është kopucari, ta bësh, ta bëj. Pastaj ti trepë dësh. Është zgjidhje e gabuar që ku ke përgjithsosh, të përgjithsosh këtu vishet të tërë me Louis Vuitton. Ndërkohë që 29.000 që me zor mbaj, me zor paguin kreditin e tyre, se thotë me drejtë, me thotë me drejtë Albani, biznesi me kredi. Po ata kanë marrë kredi më zotre. Apo se edhe unë ka pa 100 biznese që abuzoj me shtetin, po nuk bëj ty me fajnë, nuk të ndryshë ti abuzoj, se ti e biznesmen i ndershëm, se ka 100 biznese Shqipëria, edhe janë me vjetra, me 100 ata që kanë bëj evazione, korupcione, kështë më radhë, po nuk theme që se ka 100 veta, apo 1.000, apo 2.000 biznese, e kanë shkel ligjit dhe kanë bërë mullar atë që nuk thuhet, o nuk i fuzi ju biseset brënda. Të që është bëbën ti, që në dalin i shimë veta me Louis Vuitton, dhuti, edhe këta të shtë, mos e pakurën, jo. Ja, jo, pyti për dyka, se gjenti e dha një shpigim të vetë. Qalia e fundit, e nga tukë. Nuk pushon. Si do mos në situatën e sotme, ku Shqipëria është shpopulluar, dhe që të ka ikur truri, neve duhet të mendonim, jo si të taksojmë, pra si ta rëndojmë e komë është, po si ta incentivojmë, pra qëfarë, si ta bëju, si ta bëju, si ta shumë i me the, nga të pak të gjëra të vërteta dhe të drejta që the, në këtë pjesë të dyta, nga të pak të, pra si ta sjellim ato profesionistin që ka ikur, ta sjellim brapë që Shqipëri, ti duke i fund taksim, i ke thënë, edhe po të ketë mëndet këtë, e thënë, rriri atje se tu. Se jemi më mirë atje se sa të vim këtu. Tani Genti dha një shpjegim sepse ndodh ky taksim i shtresës së mesme. Tha që është kjo vota gri, duke marrë parasysh sondazhin e barometrit, është kjo vota gri dhe duan që dhe ata të ikin. Tani nga 29.000, herë 4, po ta marrim në familjarin, që në sami vota jam, po nuk është kjo diferenca. Po shlasim të truri, të mëndja, të ideja, të mendimi, është cilësia, më të përse të cilësia. është cilësia, është mendimi. Jo, është mendimi, është cilësia. Herë 4, pra, në garita për familjen, që mëse ikin të gjithë. Po kush ka një këto vitë, me? Po kush ka një këto vitë, me? Po kush ka një këto vitë, me? Do ju në mikrofon. A ka një këmije, ka një këmije, mije, ka ka një këmije, mije, ka ka një këmije, infermier, ka ka një këmije, ingjiner, ka ka një këmije, ekonomist, ka ka një këmije, jurist, ka ka një këmije, Dori, Dori Zusi. Tani, ndoshta politika është e interesuar që të mos ketë shtresë të mesme, po të ketë të varfër dhe pastaj një grusht njerëzish të pasur që bëjnë të pasur që bëjnë edhe ligje, ligjet posaçme pasaj për raste. Madje një herë kam qenë në protest atje, kur erdhi nga Beogradi, më kujtohet, kur herët, po atëherë në atë protestonin profesorët e Fakultetit Gjeologjisë. Ishte rasti godinës tyre dhe kam parë atje me sytë e mi se isha 10 metra larg se çfarë përçmimi ka ky njeri për njerëzit që dinë. Ja vinte duart në supë aty dhe i bënte presion se është dhe fizikisht i gjatë. E kam parë gjithashtu në takim me profesorët e Senatit të Universitetit Tiranës, i vuri ata përpara shqyqyr që doli një profesor nga fundi i sallës dhe reagoi me të. Në këtë kuptim bie dakord me pyetjen tuaj, politika kasta vetë nuk i intereson që këtu të ketë një shoqëri, kjo është shoqëria civile, nuk janë shoqatat o IFT. Janë sindikatat, janë pedagogët, janë njerëzit që flasin, gazetarët, pozicionet e lira, njerëzit e lirë, pikërisht rezistencë nga qeveria. Po edhe që guxojnë. Pra qëllimi është kemi do të kesh ekonomisht sa më shumë të varfër dhe një grush të pasurish që bëjnë ligjet posaçme. Nuk është qëllimi, se kjo më thën fatkeqësisht kjo është mbritur. Kjo është mbritur, është arritur. Puna është ne të tjerë. A do reagojmë dhe ta shprapsojmë këtë gjë? Se këtu të reagimi do dilja në fund. Po zusi, nuk besoj se mund të jetë vu qëllim vetvete kjo, po
Thjesht cilë është qëllimi? Kush është qëllimi? Nëse i shkoka arkës 1% ka qenë vogël. Thuaj cilë është vetë aspekt pozitiv. Megjithëse Zusi e tha është makuturi financiar. Shumë dakord për burr, janë servila, janë servila që qeveria i thotë më duhen 70 milionë ekstra se du me bate qasht ajo. Po i kamër, i ka, i ka. Ose du me bate kamër. O i duhen më te për burë. Kanë pangopër më. Ore, lui gjithë 14 i duhen shumë. E di pse, dhe fundit fare era pares pa sa mbyllë. Pse shkojnë nga justifikimet e qeverisë? Pse shkojnë në revolucion Francë? Shkojnë sepse i duheshin shumë. Ne ta marrim 24. Një nga justifikimet e qeverisë është u dua të bëj pikërisht të gjithë pra barazinë në trajtim. E di kur ti duhet ta taksosh trurin në Shqipëri? Ditë që ti do mhegjësh mua 6% ato përjashtimet për ato hotele në pesëria të miqit të oligarkëve. Ditë që ai do i bëj gjithë to heqjet përjashtimeve, të cilat për mendimin tim disa